Një telefonat anonime mbërritur në aeroportin Portual të Selanikut në datën 2 gusht, duke treguar se në një kontener me banane që vinte nga Ekuadori ishte fshehur kokainë në pjesën e motorit të frigoriferit, vuri në lëvizje autoritetet greke, duke bërë që të niste me njëherë hetimi për këtë trafik ndërkombëtar droge. Pikërisht kjo telefonat bëri që pas kontrollit të parë të kapeshin 47 pako me 51 kg kokainë, që më pas forcat e drejtësisë në Greqi nisën një hetim të hollësishëm, nga ku zbuluan për 700 kg kokainë në 12 kontenier me banane që vinin nga Ekuadori me destinacion Pireun e Selanikut në Greqi dhe Durrësin në Shqipëri. Hetimet e autoriteteve greke ku mori pjesë edhe DEA amerikane ushtrinë edhe në vendin tonë. Katër prej kontenierve mbërritën në portin e Durrësit pasi destinacion kishin Shqipërinë. Në pjesën frigoriferike të tyre, autoritetet greke i zëvendësuan pakot e kokainës me oris dhe në brendësitë të tyre vendosen GPS për të zbuluar edhe porositësit e drogës. Me mbërritjen e kontenierve në vendin tonë, policia e shtetit i mbajti në mbikëqyrje të rreb, e ndërsa për sekuestrimin e 137 kg kokainë u prangosën dy persona e një tjetër u shpall në kërkim. Në operacionin e koduar Kuito u prangosën punonjës i sigurisë në portin e Durrësit Ardian Bega, si dhe Altin Mislihaka, punëtori në anijen e biznesmenit të Gentian Malindit, ndërsa ku i fundit u shpall në kërkim. Prokuroria dyshon se Malindi është një nga porositësit e lëndës narkotike, e ndërsa dy të arrestuarit me urdhër të biznesmenit Dursak morën nga kontenieri pakot me kokainë, të cilat i hodhën nga makina, teksa zbuluan se brenda tyre kishte oris. Po ashtu, media greke e Kathimerini shkruan se pas sekuestrimit të parë të drogës, hetimet sekrete janë zhvilluar në Pire dhe Selanik, ndërsa janë vënë në pranga edhe tre burra e një grua të cilët akuzohen se ishin në dijenin të një sasie prej 100 kg kokainë të fshehur në muret e kontenierve. Ndërkohë vetëm një javë më parë, në Brazil u sekuestrua një sasi prej 617 kg kokainë e pastër, ndërsa destinacion dyshohet se ishte pikërisht Shqipëria, pasi në pakot e drogës që ishin futur në një kabinë të dyfisht të një kamioni, ishte shkruar KF Elbasani, stema e ekipit të futbollit të këtij qyteti. Edhe në këtë rast, hetimet nisën nga një telefonat anonime, ndërsa dyshimet kryesore janë se tashmë bllokimet e këtyre ngarkesave me kokainë në dy vende të ndryshme, po bën që grupet rivale të denoncojnë njëra tjetrën.